Përshin e të djemë rëllani duhe mirë se vini djemë edhe me një epizod tjetër. Djemë jena rikëthy pra pa në ko. Qysh pëshini jena rikëthy tek Minecrafti i vjetër djemë qysh pëshini. Oshtë Minecraft 1.0 djemë edhe qysh pëshini jena rikëthy mun edhe me një video edhe qëta këtë video djemë dashta me e bo me pa si është 1.0 djemë qysh pëshini grafikat i ka të këshia djemë nuk i ka që ashtë mira qysh pëshini atë e mrapa pëmpt edhe veni po duket si me miza djemë sepse s'ka shumë grafik të mirë djemë po qysh pëshini djemë kjo është 1.0 ja ka paskon edhe ma e vjetër djemë po ato e kanë ndryshu pak e kanë godit pak ma mirë djemë sepse ka kon edhe ma e vjetër se kjo para mendojnë djemë edhe ma e vjetër se kjo djemë që ku jena tu nuj besë se njejt është ujdi që kena një oktopot kumrena edhe këto besë se janë njejt zbesë se kanë një ndryshim se kanë bëna update tash edhe qysh pëshini qishtu është inventori djemë që këto blokat misheliumin këta i kanë pru qëta është se ma para s'kan konë hiqë djemë gjithë të sene ata kanë konë veç disa sena djemë po që djemë edhe këto mishi po duhem pak si një loj tjetër djemë ok djemë kena me pa pak djemë kjo video ka me konë veç me first look apo ta shiojmë ta shikojmë djemë se si është djemë që kemi do dele këdu një tuf delesh edhe që që konë vërej djemë këto delet edhe këto pullat janë me tufa nuk janë një këtu një atje si është të kereja po të ke vjetra djem është këshu djem mundesh me gjët me tufa qysh pëshini të për for djem shofim një diamond sword besu se ka po ka i kanë edhe diamond swordin që edhe së funksionojnë me nishe me dyshin me i qu ose me shiftin duhet thjesht i kapish me mouse ka du një shive që ta nishe me sa duket një loj është djem që ku është në veni këtu kena do kungull këtu qysh për duket djem pen po duken si miza nuk ja kom iden djem se prej lark prej afer duken mirë qysh për shini djem qyshtu që kena do witch knej djem që djem të për fort ka paskon që atë në kohë në atë kohë që ne asë nuk e disim se shka është Minecrafti në është shumë për juve ka njoht po unë për vete djem nuk e kom njoht kom njoft tash djem nga 2012-2011 ose ma here djem po qysh pëshini djem ja si duket djem kreativ mod të jena tash si me miza duket anash djem po unë tash me një që ku është qeni tjetëri po më lishu që me sa duket një loj për afërsisht është djem kështu që djem le të shkojmë kreativ tash ok djem që ku jena rikthy tash tek survival djem qysh pëshini edhe skinin qysh pëvëreni nuk është edhe skini nuk mund është me lyt me skin djem për nejse djem s'ka lidhje qysh pëshini djem këtu jena rikthy prap edhe qa dëshat ju thom djem se kjo është në survival mode djem qysh pëshini ka një vend djem nuk ja kom i tese qka vendi për qysh pëshini djem këto blokat janë shumë të vjetra edhe vëren djem që sot është edhe qaq bukur si tek e reja djem me sa duket ok kena ku një shpel kena me anis djem një survival të vogël thjesht shohim se si është djem me lytën survival me sa duket këne së pas kas në sen që që kena me dal djem edhe kena me bëmun si në fillim djem survival se qka duhet që me bo është me marrë dru pakis me qkem djem marrim dru edhe të këtyrim djem se qka është të ndodhë edhe 1.0 që edhe lava është pak ndryshe besoj ose është e njejta që kena do derra këtu do të na duhem për ushqim ok, duhet me i pati nalt se këne poshtë për sho se ka me shku atje direkt nuk e kam i dendjem ok, kena me shku mun atje direkt u, një shpelt madhe këne kena me një shpelt ok, s'pas ka s'një cent gjitha e shpelt besë se s'ka s'një cent nuk e kena pas gjitha dhe nga iron apo zombi besë se ka edhe po të ndjem të shumë u thonë se me të ndjem nuk muna me shkryt hiq as një sen ka konë të për e varfën a qatër djem që shkysim as nuk muna me vrapu as nuk muna me shkryt me bo shifra për shembu qit me shku o game mode së ta bësh ose në sen s'pun është me bo as një sen djem që kjo është fair play djem dhe me thonë kër e bo survival është veç survival edhe s'pun është me rrët me shifra djem me qitsa kështu që
djem, kena me marrë dru, tash qysh pëshini. Ka kon ma fet, që atër tash e kam bomën ma leht, për shembul, që fësës mund është me qëtë na i sen, ushqim, ti bon ke imunse dhe i merë. Bën qica, a këtu djem është fair play, që s'mun është me bo, hiq shifra djem. Thjesht luj si njeri normal. Sa atër djem edhe me të kanë disi shka është qifra. E qica, djem shkara për i nalt, nuk e kam i den se shkara. E pasht të uron për i nalt djem, po nuk e di se shkara. Okej, okay, në regu. Pasht djem inventori me sa duket koka njësoj. Kaja ma bomu një. Okej, okay, një qësi crafting table. Edhe pas asaj kena me bomun një shkop. Pas muna me duna, ka te për kontrol sa tjetër loj djem tash. Ka me bom një pickaxe. Edhe miro tash duna me gjithë gur. Edhe përbojna qësi që gur. Përbojna pri guri spate dhe kësisene. Qysh pëshini djem është te për interesant. Është po thuj se një soj djem, po ka pak ca ndryshime djem, sepse është ma e vjetër. Është mirë djem të kthehesh njërë në kohë edhe ta lysh qështu. Që tash kena një spat kuri. Airona e kësisene besu se ka djem. Besu se ka që kohë gjitha këtu djem qysh pëshini. Kohë kom gjithë. Okej, okay, kam e marrë shtorë. Edhe tash nuk ja kom ide djem se qka duna me bo. Sepse është survival edhe duna me bo në shpi, duna me i pëqatje nalt njerë, po vërtet që ka me i bo edhe shta edhe kena me i pëqatje me wood. Ok, përshkojnë nalt tash. Ok, ti që ta qelim rrugën djem. Up, gravel, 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 up, për pak mërzoj. Për pak mërzoj djem. Edhe gravel i funksionoh ka djem si atje. Kryu që besu se s'ka dhe që ndryshime. Se sa me ndoja unë djem. Ta e kam bu update që shpjo thash. Se ma para ka kon edhe ma e vjetër. Djem gjithë kjo bo djem. Edhe FPS-i më shtërzu pëtash. Shikoni lavat si duket atje djem. Grafika nuk është edhe qa që mirë djem. Sepse që shpjishini është 1.0 Minecraft djem. Edhe me sa duke djem kjo është Minecrafti 1.0 djem. Besoj se ishte fort djem për me e këtyr djem se si është me u këthe mrapa djem, jena këthy mrapa. Edhe besoj se duket fort djem. Nuk ka dhe qatë shumë ndryshime është djem. Po e kanë bë update ato se ma para ka kone edhe ma e vjetër djem. Po ka do që gropa tje ka plot sene djem, lava, uj, gjithë shka në regull, gjithë shka që shka kom ma para djem, që shpëshini. Dhe kjo është besoj se 1.0 djem, nuk e di se qka duna me pa tjetër djem, na i sen kreativ besoj, ose nuk e di djem që shka duna me po, kjo besoj se është në gjitha, edhe qkojna kreativ djem, t'i shofim itemsat, qkojnë për para që qkojma tjetë djem, që ku gjetëm edhe Airona djem, që Airona kom pas gjithë këtu. Ok, kena me shku pak ma poshtë. Nale, s'muna me kap. Ok, gjithë ka dy bloka duhet. Që djem Airona ti, Airon këtu, Airon këtu. Kena gjithë plot Airona djem. Shtu që në regull është. Ok, kena mu e thash poshtë. Ok, uhu, qa edhe sound effect ndryshe ka. Qysh përshini kjo është djem Minecraft dhe shkëm kreativ t'i shofim pak që ato item sa djem edhe e krym video. Nuk i djem që ku jenë rikthy tash në game mode si djem. Dasha me i pa itema djem. Qysh pëshini gjitha itema ti ka diamond, kësti sene, dy bedrock. Gjitha djem i ka qysh pëshini. Edhe besoj se fort djem është. Nuk mungon asgjo. Ma para ka pas shumë pak itema. Po tash djem i kam fut djem sepse kam bu pak ma interesante edhe të vjetrën djem. Kështu që mora sot TNT djem, kena me eksplodu, qohi ma është e njëjtë si atër që ka pas kondim, ta është djem kena me eksplodu me njerë, edhe djem nuk munish me vrapu mun po mduket, nuk munish, apo munish nuk ja kom i dendim, ta pravem, si që thash, jo nuk munish djem me vrapu, veç ka që munish me hec, veç ka që pejt munish me hec djem, që pëshini, sa tërkja djem edhe ta është djem kena me i plas, një, dy, tre, up, në regull djem, e theva njonin shem se si mes atyti djem një loj plas
që edhe gjithë ajtema tu i kena, këto blokat, edhe këtu kena ca hajrona, që shi një djem, këtu djem që a mu, që a thash, së është një lësia jo djem, kjo është pak më ndryshe. Besoj se kaq, besoj se kena me kry tash videon, kaq besoj se kena testu 1.0 ndjen, ka plot sene ndjen survival mode kësi sene, qofse edhe ju ndjen mundi me provu, nuk ka ndaj sen shumë ndryshe, po thuj se është e njëjta ndjen, kështu që ndjen mundi me provu mune edhe ju ndjen, ok ndjen shpresoj se ju ka pëlqy kjo video, mos arroni me bo like, subscribe ndjen, edhe t'i arrim 200 like për shto video, edhe shihemi në videon tjetër ndjen. Paqja.